Me mbrëma, ky është edicioni qendrori lajmeve këtu në Klan Kosova, shohim titujt kryesor. Pa kundër kandidate me 469 vota të delegatëve, Memli Krasniqi u zgjodh sot kryetari i ri i Partisë Demokratike të Kosovës. Pas triumfit ta se presin sfida, por që do i kaloj bashkë me partinë. Presidenti Avjosa Osmani e dërzoi sot urdhrin e lirisisht dhe eurodeputetës Doris Pak. Kuqmimin ja kështendar presidenti Ibrahim Rugova në vitin 2004 për kontributin e saj për lirin dhe pavarësinë e Kosovës. Norvegjia ka dhuruar 182.900 dozat vaksinave të llojit AstraZeneca, kontingenti që arriti sot përmes transportit organizuar nga institucionet e Bashkimit Evropian u cilësua si ndihmë e madhe nga vendi mik. Zyra kombëtare e auditimit publikoi një raport për punën e organizatave jo qeveritare në vend, për të thuhet se nuk ishin transparente gjatë financimit e disa ishin përkrahur nga më shumë se një burimi të ardhurave publike. Banorët e 14 fshatrave të Rugovës protestuan sot në kërkim lirisë për ndërtim në këtë zonë. Të të fundit u akufizon një vendim i Ministrisë së Mjedisit që ndalon ndërtime në parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna. Super zbritje për 12 vjetor, nga data 1 deri më 7 korrik. Pau Market, 12 vjet, shembull. Deri në vitin 2004, njihej vetëm si ushtari rrugës, falvargjeve të këngës me të njëjtin emër. Por nga atër, Memli Krasniqi u angazhua në politikë dhe sot 17 vjet më vonë, arriti të marrë drejtimin e Partisë Demokratike të Kosovës, subjektit krijuar nga disa ish ushtarë vërtet që luftuan për lirinë e vendit. Vjen pa zhurmë. Ani se vendi ku do të mbaj konventa e 10 e Partisë Demokratike të Kosovës, po gumzhin. Qindra delegat nga të gjitha degët e këti subjekti politik kanë ardhur të zgjedhin kryetarin e ri. Në fakt se kush do të marrë timonin në kësaj partie, thuaj se dihet. Kjo pasi Memli Krasniqi në këtë gar është i vetëm. E disponimi kërshiti shihet edhe kur hynë në salë, ku tashmë delegatët i kanë zënë vendet e tyre. Ani se nuk mund t'i përshëndes të gjithë, njeriu që garon për të parin e partis, kujdeset që këtë ta bëjt të pakten me figurat e partis në reshtin e par. Fjalimi hapësi është besuar në kryetarit të partis, Uran Ismaili. Veç për të ardhmen, kjo fokusua të ke shkuara e partis, kur me emocione flet për dy ish udhëhecit e kësaj partie, që tashmë po gjykohen në Hagë, Hashim Thaçin e Kadrin Veselin. Dy themeltar dhe frymzuesi, jo vetëm të Partisë Demokratike të Kosovës, por dhe të Republikës së Kosovës. Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli presin këtë nga ne. Por kujton se PDK nuk dorëzohet. Po dorëzimi është mishi huaj për PDK. PDK nuk mund ta gjynëzoj askush. Për Thaçin e Veselin gjatë flet edhe Enver Hoxhaj, njeriu që ushtroi detyrën e kryetarit të kësaj partie që nga arrestimi i tyre. Ata do të kthehen edhe familjes sonë politike, Partisë Demokratike të Kosovës. Sikur se kthehen heronjët në legjendat e moçme. Këto fjalime i lën vend disa procedurave organizative, mes tyre raportit të punës mes dy konventave. Në këtë pjesë, mediet nuk lejohen në salë. Por bashkë me to, del edhe një pjesë e mirë e delegatëve, që duket se nuk kanë interes për këto pika. Të gjithë kthehen kur fjalën e merr Memli Krasniqi për të prezantuar platformën e tij. Në foltore, atë fton Vlora Qitaku, për të cilën vet Krasniqi premtoi se do të ketë hapësirë të madhe në parti. Këtu rikujton faktin se partinë synon ta drejtoj në një situatë jo të mirë. Në mbi 2 dekada aktivitet politik të PDK-s, kur nuk kemi qenë më të goditur politikisht se sot. Megjithatë, këtë do ta bëj me një kryesi të re. Unë aspiroj të ndërtoj një kryesi të re, jo vetëm me njerëz të ri, por me ata që janë rritur organikisht në Partinë Demokratike të Kosovës tash e shumë vite. Premton hapësirë për të gjithë. Partia Demokratike e Kosovës është partia e gjithë njerëzve të Kosovës, e çlirimtarëve, veteranëve, mësuesve, profesorëve, mjekëve, infermierëve, intelektualëve, artistëve, sportistëve, bujqve, mërgimtarëve, të gjithëve. Fjalimin e pasoi votimi. Për Memli Krasniqin, kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Kush është për? Por befasi nuk ka.
469 delegat votojnë pro zgjedhjes së tij si kryetari i ri i PDK-s, ndërsa vetëm 7 janë kundër. Si kryetari i ri, me njëherë e jep një zotim. E përçuar tutje rrugën në hapat e dy liderëve tonë, Hashim Paçit e Kadri Veselit. E më pas shëndrohet në njeriun me të cilin shumë delegat kanë dëshirë të mbajnë një kujtim nga kjo ditë. Por lideri i ri i partisë më të madhe opozitare nuk u largua pa dalë para medjeve, për të cilat tregoi kujdes. Ju kena lodh pak sot, a? Yeah. Por paralajmëroi se PDK do të grumbulloj energjit për zgjedhjet lokale që mbahen në vjeshtë. Zgjedhjet lokale janë padyshim fokus shumë i rëndësishëm. Ne kemi filluar me prezentimin e disa kandidaturave, tash do të vazhdojmë me kandidaturat e tjera. Krasniqi do të qëndrojë në krye të PDK-s për 2 vitet e ardhshme, që i bie të jetë gjysmë mandati. Një kuvend demokratik nuk bën të mos ketë pikpamje të ndryshme për zhvillimet brenda partisë. Në këtë sotmin të PDK-s, dikush doli kundër zgjedhjes së kryetarit të ri, duke e konsideruar si braktisje të deritanishmit. Fillimi i konventës zgjedhore të Partisë Demokratike të Kosovës do të shtyhet për pak çaste. Jo të gjithë delegatët të kësaj partie erdhën në kohë. E jo pak minuta ju merë dhe regjistrimi para se të hynë në salën nga e cila dhe të dalin me kryetar të ri. Por është dikush qasë mori mundin t'i nënshtrohet këtyre procedurave pasi për arsye morale zgjolli të bojkotoj votimin. Kështu dërgojnë mesajët të gabuara në drejtim të gjukatës, me qka po përbalet Zoti Beseli, si kur po paragjukojmë që ai nuk do të lirohet shpejt, si kur po paragjukojmë me fajsinë e ti dhe ne po zgjedhim kryetar të ri. Ndryshe nga Çelaj, mendon një bashkëpartiake e cila është të nevojshme zgjedhjen e kryetarit të ri. Kosovës po i mungon qeverisja Partisë Demokratike të Kosovës. Sot ma shumë se kur, Kosova ka nevojë që të dhiqet nga një parti e cila në themelët e saj ka vlerat më të shejta të kombi ton. E pasje në vetëm një kandidatin në garë nuk po e shohin si problematike në parti. Si e sheni pasjen e vetëm një kandidati, do më thënë, për postin e të parit të Partisë Demokratike të Kosovës, sa është demokratike si pas jush një gjeti? E rëndësishmë është që të respektohen të gjitha rregullat demokratike, të cilat i kemë nxjerrë ne dhe i kemë aprovu ne, organet drejtuese të partisë. Për mungesën e kundër kandidatëve, Karshi Krasniqit pati komentes është rekomanduar nga dy ish drejtuesit e partisë, Hashim Thaçi e Kadri Veseli që gjendën në Hagë. Por këtë mohon kategorikisht një ish bashkëluftetari këtyre të dyve. A mund të ketë pasur ndërhyrje në përgjedhjen e kandidaturës së zotërit Memli Krasniqi, kom fjallin nga ish udhëhecit e partisë? Kush janë ata? Ata që tash janë në proces gjyqësor për krime lufte në dhomat e specializuara në Hagë. Unë mendoj që kam pa edhe një prononcim të një analiste dhe kjo është trupi më i madh që e bani këtë pyetje, jo dhe ata që mendojnë kështu. Një mundësi të tillë mohoi edhe deputeti nga radhët e kësaj partie, Bedri Hamza. Absolut nuk kanë ndërhyrë në proces, nuk kanë dhënë kurfar mesazhes. Krasniqi u zgjodh kryetar 6 muaj pasi që kryetari Veseli dha dorëheqje dhe partia mbeti në ndritimin e përkohshëm të Enver Hoxhajt. Pas zgjedhjes së kryetarit të ri, konventa 10 e Partisë Demokratike të Kosovës e ka miratuar një deklaratë politike e cila përmban 23 pika. Përmes kësaj deklarate, PDK-ja shprehet krenare për origjinën e saj politike e cila sipas kësaj partie buron nga kauza për çlirimin e vendit dhe nga lufta e drejtë UÇK-s. Kjo parti zotohet se me leadershipin e ri do të reformohet për të avancuar agjendën politike në drejtim të ballafaqimit me pushtetin e papërgjithshëm dhe këtë qeverisjen aktuale. Partia Demokratike e Kosovës, siç thuhet në këtë deklaratë, synon të nxjisë mobilizim politik dhe së bashku me qytetarët të kufizojnë qeverisjen e dëmshme dhe të rikthejnë qeverisjen e zhvillimit, emancipimit, dinjitetit dhe integrimit. Ngritjen e Memli Krasniqi deri në majë në PDK se mirë pritën sot familja dhe kushërinë të tij. 41 vjeçaren e konsiderojnë si të denjë për këtë pozitë të lartë. Beson se bashkëshorti i saj do të ndryshoj për të mirë Partinë Demokratike të Kosovës.
Në këtë formë, Meliza Krasniqi po e uron në rrjetet sociale Memli Krasniqin për pozitën e re si kryetari kësaj partie. Me këtë arritje të NIP-it është i lumtur edhe Agja Izedin Krasniqi, anëse ky shprehet se rrethanat politike janë të vështira. Edhe pse kohërat janë shumë sfiduese, kam parasysh rrethanat në cilat është aktualisht vendi, por unë besoj edhe në përgatitjen e tij profesionale edhe në përvojën e tij politike. Ky thotë se Memli është i gatshëm për ta udhëhequr këtë subjekt politik. Ka qenë afër bashkëpunëtori edhe i Thaçit edhe i Veselit një kohë gjatë dhe ka përvojën e duhur. Fjalë të mira kanë edhe në fshatin Brezhnis të Vushtrisë, prej nga ka prejardhjen Krasniqi. Është njëri mirë, e ka një familje shumë të mirë, është një perspektivë. Se kryesia për dyky se ka propozuar, ata kanë ditë që është i caktuar edhe në atë gjathim kompërmimin. Një pjesë e familjes Krasniqi jeton në Mitrovicë, por vetë kryetari i ri i PDK-s është lindur e rritur në kryeqytet, bashkë me prindrit e dy motrat, të cilët në ditën e konventës zgjedhore u përmbajtën nga komentet për kandidaturën e më pas edhe fitoren e Memlit. Optimist për rrugtimin politik të Memli Krasniqit është edhe miku i tij nga fëmiria dhe njeriu më i afërt në botën e muzikës Arbë Reçi. Bashkëngëtari nga Ritmi i Rrugës thotë se Memli është i zoti në profesionin e ri. Diçka t'ju them këtë herë para që t'mbaroj. Me këtë qka thash, asgjë nuk përfundoj. Se unë kur se fshehi dorën gurin kur e gjuaj. Dhe po ju them se ky është fillimi i fundit tuaj. Dorën nuk e fshehën as 469 delegatët e konventës së Partisë Demokratike të Kosovës që votuan pro Memli Krasniqit për kryetar. Njeriu që vite më parë këndon të fundit, shënoi fillimin e mandatit të tij në krye të partisë pa kundër kandidat. Por ndryshe që koha kur ishte ushtari rrugës. Problem permanent, konkurencën e kishim. Fitores së pa konkurencë të Krasniqit, u gëzua edhe kolegu i tij nga Ritmi i Rrugës, për të cilin diçka e tillë ishte e pritshme dhe e natyrshme. Ai ka përvojën, ka dijen dhe ka guximin që të përballet edhe me sfidat të reja, siç është kjo e pozitës kryetarit të Partisë Demokratike. Ende pa i hyrë politikës, ky thot se tekstet e Krasniqit si repartist kishim prapa vit të tillë. Tregon një lloj rebelimi të trimve që mos pajtohen asnjëherë me politikant apo me njerëz të cilët janë na udhëheqin, në kuptimin që ne duhet gjithmonë të jemi shumë më kërkus ndaj atyre që na udhëheqin. Miku me të cilin kryetari i ri i PDK-s ndau klasën në shkollën fillore, por edhe në të mesmen, e këshillon atë e politikanët të tjerë që të jenë të përgjegjshëm në punën që bëjnë. E vetë, u kujdes që në këtë ditë të rikujtoj për klanin këngën e parë të përbashkët me Memlin. Ta në të zezat për para në kandal, nuk dëgjën gjera tjera, vesë shame rrena fjallë. Të kënaqur me zgjedhjen e Krasniqit në krye të PDK-s janë edhe familjarët e paraardhësit të tij në këtë pozitë Kadri Veselit, e nuk do të ishin kundër nëse detyrën do ta mbante më tej edhe Enver Hoxhaj. Mori rrugën për Hagë e pas në parti Lavendin bosh 7 muaj më parë. Nuk dihet nëse ish kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli arriti që nga objekti i gjykatës speciale të përcjellë ngjarjen ku të shtunën u zot pasardhësi i tij. Por me këtë zhvillim, në subjektin që ai drejtoi për 4 vjet, në ngjarje janë familjarët e ish-kryeparlamentarit në Bajër të Mitrovicës. Vëllau i tij, Ismet Veseli, thotë se ka mendim të mirë për kryetarin e ri të PDK-s, Memli Krasniqi. Njëtin ka mendim edhe për to, sikur për para orcin nëse Enver Hoxha, si u ka. Njëtin ka mendim. Për mua janë drejt, më keq është më thonë, veç më kanë bërë si familjarë, se jena mësu me ta, të i po, me i ka po shuk. Me gjitha të i pyetur për preferencat e vëllajt, apo edhe familjes në lidhje me këtë zhvillim, ky nuk jep emra. Smoj me anun nga asnja, për mu janë gjith mirë janë aty në parti. E për bashkëvendasit e Veselit, do të jetë i vështirë zëvendësimi i ti në parti. Partia Demokratike u konë në mirë edhe është, po u shkuaj atje, ta shë shola këta tjertë. E bojnë ma mirë. Si do qoftë, Mitrovica si të përkrajnë edhe të sapo zgjedhurin. E përkrajnë kandidaturën e Memli Krasniqit, kuadra ka sot, ma vetëm ai kuadrë, por pej mas është petrive, ndështë ta mas bënej
rënë më 3 pozitiv. Kadri Veseli udhëhoqi Partinë Demokratike nga marsi i vitit 2016 deri në nëntor të 2020-s. I biri i Kadri Veselit Klestori përmes një postimi në rrjetin social Facebook i ka uruar suksese Krasniqit që sot e mori detyrën e parit PDK-s. Njëjtë ka vepruar edhe i biri i shkryetarit Hashim Thaçit, Endriti, ndërkohë edhe në Drenicë, zonën që njihet si bastioni PDK-s, ka një përkraje për liderin që nga sot pason dy ish drejtuesit e UÇK-s. Lëvizje thuaj se nuk pati heq. Në ditën kur Partia Demokratike po zgjedhte prijesin e ri në shtëpinë e liderit të saj ikonik në burojtë të Skënderajt, atmosfera ishte e qetë. Babai Hashim Thaçit, Haxhiu, shkaku shqetësimeve shëndetësore, nuk deshi të komentoj zhvillimet kur u vizitua nga klani. Por pas dite, ishte Endriti, djali ish presidentit, që përmes një fotoje uroi kryetarin e sapo zgjedhur. E bashkëfshatarët e Thaçit që për 17 vjet drejtoi PDK-n, mirëpritën ndryshimin në këtë parti. Në mënyrë të ri, edhe pse s'e njeh, po vjetrët që të kanë dhënë kontribut dhe tash, është mirë mi unia i kontributit tyne, me dhe hapsirë trive. Veç të rinjive, në Skënderaj po kërkohet që në kryet të partijës të përfshihet edhe një kategori tjetër. Në vend që anti, duhet që të ketë edhe ma shumë femra në kyqe në kësaj partije, dhe nuk që në kjo pesh absolutikisht, sepse më emlija ka një bagaj shumë të mirë politike dhe të madhë edhe ka qenë besnik i Partisë Demokratike të Kosovës. Mimli Krasniqi është i pari kryetari PDK-s që nuk ka qenë pjesë e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, për kjo si pas drenicazve nuk paraqet problem. Ato e shë emeritor edhe dikush, pavarësisht që nuk i harran dy kryetarët para prak që gjende në para bërgim në Hagë. Mirë o për qytetarë Drenicës edhe për kretë Kosovën, se emeritor me konkretarë. I Partisë Demokratike. Pos Thaçit e Veselit, ajo është i treti që meriton. Bartja e përgjithësive tek garda e re e partisë për dikë duhet të sjell unitet gjithëpërfshirës. Inshallah këtë vend e morën dorë kokat e reja, çojnë përpara e forcojnë shtetin. Shteti i fort, populli i fort ecën përpara. Por ndryshe olet i lëng këto ndatësia monë kosë na më thënë. Ona të bashkohen ai hero shqiptar bashkohen ai herbra. Reformimi i së shtunës në partinë me 19 deputet sipas këtij bastioni të PDK-s shumë shpejt do ta kthejë atë në vendin e parë. Urimin e parë par zgjedhjes Krasniqi e mori nga rivali kryesor politik, kryeministri vendit Albin Kurti. Sipas tim mbështetje që mori sot nga strukturat e subjektit, i garanton Krasniqit një udhëheqje stabile për të zhvilluar reformat që mendon që janë të nevojshme për PDK-n. Lideri i lëvizjes vetëvendosje në dedikimin e tij, Krasniqit i uron punë të mbarë në rrugtimin e ri, madje ofron edhe bashkëpunim në temat me interes nacional dhe ballafaqim të ideve qëndrimeve për të mirën e përbashkët shtetit dhe qytetarëve. Të punosh për Kosovën e kombin ton nuk është kur mjeftushëm dhe e kemi obligim se cili, ka shkruar Kurti në llogarinë e tij në Facebook. Flasim tani për lëvizjen vetëvendosje e cila mbylli afatin për paraqitjen e kandidaturave për kryetar komunash brenda këtij subjekti politik. Këtë e ka konfirmuar Arlin Mandjuka nga zyra për media e vetëvendosjes deri tha se nuk din numrin e saktë të aplikacioneve të paraqitura. Afati për kandidatura brenda lëvizjes vetëvendosje ka qenë i hapur nga 1 deri më 3 korrik. Transparencë e llogaridhënie kërkojnë nga institucionet qeverisëse, por po del që as vet organizatat jo qeveritare nuk janë të pastra në këtë aspekt. Këtë e tregon një raport i zyrës kombëtare të auditimit, dirisa bën me dije se ato shpesh janë edhe përfituese pa kritere e pa thirrje publike. Është në qendër të vëmendjes sa i përket shpenzimit të paras publike. E njëjtë si qeveria, monitorohen edhe të gjitha institucionet tjera të vendit. Por po del se edhe organizatat jo qeveritare që shpeshherë bëjnë edhe matjen e transparencës dhe llogaridhënies në proceset e financimit të organeve qeverisëse, nuk janë as vetë fort të pastërta në këtë aspekt. Kjo si pas një raporti të zyrës kombëtare të auditimit të publikuar të shtunën e që ju referohet viteve 2019-2020. Aty doli se OJQ-t kosovare kanë mungesë të transparencës gjatë financimit, derisa realizojnë edhe projekte direkte pa thirrje publike e pa kritere.
Kishte raste të financimit të organizatave të cilat kanë përfituar fonde nga më shumë se një burim i financimit publik për të njëjtin projekt. Në rastet kur kishte thirrje publike, ato nuk ishin në harmoni me kriteret të përcaktuara dhe si të tilla nuk ishin të qarta. E si pas të gjetërave të këti raporti, OEQ-t janë përkrohar nga më shumë se një burim i financimit publik për projekt në njët nga disa institucione. Këto të fundit, më pas nuk kanë arritur që përmes komisioneve vlerësuese të pengojnë këtë dukuri e as të krijojnë mekanizma për cjellës. Zyra e Kryeministrit, Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe Komuna e Prishtinës nuk kanë realizuar monitorimin e projekteve të financuara. Këto institucione nuk kanë bërë përpjekje minimale për të saktuar persona përgjegjës për të monitoruar projektet. Prej këtyre të fundit, OEQ-ve më së shumti parajë u dha Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ky dikaster ka financuar ato në mënyrë direkte, pa thirrje publike, financime këto që ishin realizuar më së shpeshti nga Departamenti i Sportit. Vetëm gjatë vitit 2019, totali i financimit të projekteve dhe programeve të OEQ-ve nga fondet publike ishte në vlerë rreth 21 milion euro, ndërsa ende nuk ka pasqyra të qarta në lidhje me shpenzimin e kësaj shume. Presidentja Vjosa Osmani dhe kryeparlamentari Glau Konjufca kanë pritur senatorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joni Ernst, të cilës i kanë shprehur falënderimet dhe konsideratën e lartë për kontributin e SBA-s për Kosovën, veçanërisht për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës. Në anën tjetër, Ernst është e lumtur që po rikthehet në Kosovë për thellimin e bashkëpunimit ndërmjet të dy vendeve. Senatoria u prit edhe nga shefi ekzekutivit Albin Kurti, me të cilin diskutoi veç partneritetit ushtarak edhe fushat të tjera si bujqësia, arsimi dhe tregtia. E para vendit, Vjosa Osmani priti edhe ish deputetën e Parlamentit Evropian Doris Pak, të cilës ia dorëzoi urdhrin e lirisë. Këtë çmim për Pak e kishte ndarë presidenti Ibrahim Rugova në vitin 2004 për kontributin e jashtëzakonshëm të saj për lirinë e Kosovës dhe pavarësinë e saj. Osmani i falenderoi Pak për angazhimin e saj gjatë në njohjen e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Nga ana tjetër, antarja shumë vjeçare e Bundestagut gjerman tha se i kupton shumë mirë sfidat me cilat Kosova balafaqohet ende, sfida këto të kuptueshme për një shtet të ri sikur se Kosova. Ajo shprehu kënaqësinë që ka mundur t'i shërbej popullit të Kosovës me të cilin, sikur se tha ajo, e lidh miqësi e hershme. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, e ka nominuar për ambasador të SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, i cili aktualisht është zëvendësshef i misionit të ambasadës së SBA-s në Ankara të Turqisë. Ai gjithashtu ka shërbyer edhe në ambasadën e SBA-s në Berlin, si dhe në misione si në Kroaci, Greqi, Panama, Paraguay dhe në Peru. Hovenier ka qenë gjithashtu i pjesë e stafit të dërguarit të posaçëm të Kombeve të Bashkuara për statusin e Kosovës derisa në qershor të 2018-s, ish presidenti Hashim Thaçi e pati dekoruar me medaljen presidenciale jubilare të 10 vjetorit të pavarësisë. Nominimi i tij tani duhet të konfirmohet edhe nga Senati. Kanë arritur 182.900 vaksina të llojit AstraZeneca nga Norvegjia. Ato i ka pranuar ministri i Shëndetësisë Arben Vitia dhe i Mbrojtjes Armen Mehaj. Në këtë ngjarje i pranishëm ishte edhe ambasadori i Mbretërisë së Norvegjisë Jens Erik Grondahl dhe udhëheqësi i sektorit për bashkëpunim i zyrës së BE-s në Kosovë Luigi Brusa. Me këtë rast ministri Vitia shprehu mirënjohjen për përkrahjen e vazhdueshme të Norvegjisë dhe BE-s në përballje me COVID-19 dhe kontributin e dhe në mbrojtjen e shëndetit publik. Shkojmë tani në Rugov, ku banorët të disa fshatrave protestuan kundër një vendimi të Ministrisë së Mjedisit. Kjo e fundit ndaloi çdo ndërtim në territorin e bjeshkëve të Nemuna, pavarësisht se disa nga pronat janë private. Mjetet e materialet janë, por punë nuk po bëhet. Andaj kjo shtëpi në fshatin Stankaj të Rugovës mbeti e papërfunduar. Ka 10 ditë që punimet në këtë objekt janë lënë në gjysmë. Kjo si pasojë vendimit të Ministrisë së Mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës që të ndalojnë çfarëdo ndërtimi i cili gjendet në kuadër të territorit të parkut kombëtar Bishkët e Nemuna. E ky vendim po paraqet shqetësim për banorët e 14 fshatrave rugovase. Disa nga ta dolën të shtunën që pak nacin ta shprehin me këtë protest në rrugën Pej Rugov. I nderuar ministër,
eja dhe vizitoje nga afër treven ton. Por kur te vini, eja me një makinë të fuqishme, se fshatrat e rrugoves nuk shkon dot çfarë do lloj makine, se i ke ndaluar ndërtimin e rrugës. Këta po kërkojnë edhe mos përfshirjen e zonës private në Parku Nacional Bjeshkët e Nemuna, pasi thonë se mos lejimin ndërtimit në këto zona po u apamundson investimet në prunat e tyre. Njerëzit kanë nevojë me ndërtuar, kanë nevojë me dalë në Bjeshk, nuk lejojnë edhe për të arsye jemi dalë këtu. E nëse kjo kërkesë nuk realizohet, këta thonë se do të ndërmarrin veprime të tjera. Besoj që do të jenë edhe dhunshme. Do deri në bllokimin e rrugës. Për mos lëshimin e këtyre leve të ndërtimit, nga komuna Pejës thonë se faji qëndron tek niveli qëndror. Banorët e zonës së rrugovës, cilat këtë rast janë penalizuar, nuk kanë pas mundësi të shfrytëzojnë tokat e tyre, kanë ndërtuar pa leje, pra pa dëshirën e tyre, edhe pse rregullisht kanë ardhur që të pajisen në drejtorinë për urbanizëm me leje ndërtimore. Klan Kosova nuk arriti të marrë një përgjigje të shtunën nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës. Mirëpozyrtarët e saj, ditë më parë thanë për televizionin se kufizimet brenda kësaj zone janë për shkak të mosmiratimit të planit hapsinor të bjeshkëve të Nemuna. Sipas tyre, një draft plan që është përgatitur më 2012 i përfshin ankesat e banorëve, por kur nuk është miratuar. Në vazhdim ndjekim një blok lajmesh nga rajoni. Një raport i hartuar nga disa organizata jo qeveritare për të drejtat e njeriut tregon se janë gjetur shkelje serioze tek trajtimi fëmijëve me aftësi të kufizuara në institucionet sociale në Serbi. Autorët e hulumtimit bën me dije se kanë hasur në trajtime shnjërzore, ndaj bazuar në raportin e quajtur Fëmijët e Haruar të Serbisë, institucionet shtetërore kanë formuar një ekip për të hetuar të dhënat e publikuara. Një parti e re në Bosnjë-Hercegovinë nuk është lejuar të regjistrohet nga gjykata komunale e Sarajevës. Kjo pasi themeluesit e saj kanë përmendur fe në kërkesën për regjistrimin e po ashtu në profilet e saj në rrjetet sociale potencohet se aktiviteti bazohet në parimet islamike. Lëvizja Besimi Njerëzit Shteti që synon pjesëmarrje në zgjedhjet e përgjithshme 2022 ndër të tjera organizoi protestën anti-LGBT në ditën e paradës së parë të krenarisë në Sarajevë. Komuniteti i biznesit në Maqedoninë e Veriut është skeptik ndaj planeve për zhvillimin e bashkëpunimit rajonal, siç është mini Schengeni. Organizata e punëdhënësve beson se vendet e Ballkanit Perëndimor kanë vështirësi në bashkëpunimin ekonomik. Ata si probleme i përmendin tarifa doganore dhe infrastrukturën e dobët. Për më tepër, sipas tyre, në shumë vend kalime kufitare për shkak të procedurave, kamionet me madhra ngecin me ditë në një vend. I bëri 50 vjetë që Kurrexhet i vdekur në moshën 27 vjeçare, por edhe pas kaq kohësh fansat nuk i mungojnë muzikantit Jim Morrison. Madje shumë prej tyre në përvjetorin e vdekjes shkuan te varri për ta kujtuar atë. U bë gjysmë shekulli që idoli tyre nuk jeton më. Ndaj në këtë përvjetor, të 50-tin me rall të vdekjes së muzikantit Jim Morrison, adhurues të shumë nga vendet të ndryshme të botës, u mblodhën të shtunën në varezat La Perle La Crise të Francës, ku prehet injeri. Madje, njëra nga ta bëri 7 orë rrugë me vetur vetëm për të përcjellë mesazhin e saj. Ai nuk është haruar dhe ne e vlerësojmë talentin e tij. E për dikë, nuk është hera e parë që po bën këtë vizit. Madje një fans nga Gjermania këtu nuk kishte munguar edhe kur kishte shumë sfida për të qenë prezent. Hera e fundit që ishim këtu ishte 25 vjet më parë. Policia rrethoi varrezat dhe nuk na lejuan të hyjmë. Kështu që pritëm natën dhe hodhëm mbi gardh për të ardhur në varr. Amerikani Jim Morrison ishte këngëtar, muzikant, kompozitor, poet dhe vokalisti kryesor i grupit rock The Doors. Ai u gjeti vdekur me 3 koregë 1971 në moshën 27 vjeç në Paris, ndërsa shkaku mbetet akoma një mister, por dyshohet se ishte një sulm në zemër që i mori jetën. Në fund të këtij edicioni rësjellim edhe një herë dy nga titujt kryesor. Pakundër kandidate me 469 vota të delegatëve, Memli Krasniqi u zgjodh sot kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, pas triumfit tha se presin sfida, por që do t'i kalojmë bashkë me partinë. Zyra Kombëtare Auditimit publikoi një raport për punën e organizatave jo qeveritare në vend, për to thuhet se nuk ishin transparente gjatë financimit dhe disa ishin përkrahur nga më shumë se një burim të ardhurave publike.
Kaq kishim përgatitur për këtë edicion qendror të lajmeve këtu në Klan Kosova. Faleminderit që na ndoqët, ndërkohë për më të rejat nga vendi dhe bota keni edhe portalin ton klankosova.tv. Natën e mirë.